19% njerëzve përtojnë dietë suksesshme. Kur themi neve ti shikoj, do bëjmë suksesin te kjo fusha që jemi neve, do bëjmë më të mirë edhe shumë. Ah, mirë shumë mirë. Po do angazhosh, tash ku kam kohë? Dhe gjithmonë bien atë që neve e themi shpesh, ishulli një ditë. Një ditë unë do ta filloj palestrën, një ditë unë do ta filloj programin e trajnimit, apo një ditë do ta filloj dietën.